Ndërkohë në studion e Ditarit, Ish-ministri i Drejtësisë, zoti Eduard Halimi, na jep dhe opinionin e tij mbi këto propozime dhe jo vetëm. Mirë se vini, zoti Halimi. Mirë se gjeta. Propozimet e mazhorancës vinë për ndryshime ligjore, jo prekje kushtetutës, por ndryshime pikërisht që duken se në një mënyrë interpretohen si kufizimi plot i kompetencave të presidentit kur bëhet fjalë për betimet e antarëve të gjyqësorit dhe sidomos gjykatës kushtetuese. Ju si i lexuat propozimet? Në momentin kur u hartua kushtetuta, ka marrë një kohë jashtëzakonisht gjatë diskutimi i emërimeve të antarëve të gjykatës kushtetuese me formula të sjella nga ndërkombëtarët, të cilat unë nuk dua t'i harxoj kohë lexuesit se s'kan interes më tani, por ajo që u vendos me 140 vota, 20 dykorik të 2016, pra 3 vjet më përpara, ishte një ndarje e kompetencave. Pra, si pas emërimeve, si pas fushës, pra duke hequr pjesën e qeverisë apo duke vendosur tre kolona, tre burime, tre pishina nga do merreshin kandidatët dhe do emëroheshin, gjykata e lartë do emëronte 3 antarë, presidenti 3 dhe 3 gjykata, se 3 parlamenti. Por në të njëjtën kohë, fryma kushtetuese këtu ke ne, po edhe në të gjithë vendet e Bashkimit Evropian apo dhe atyre që janë vende të antarë të Këshillit të Europës, që është dhe Komisioni Venecias, pra që i konsulton, sugjerojnë dhe kanë në spektrin e tyre vendosin e një klime bashkëpunimi ndërmjet institucioneve. Pra bashkëpunim ndërmjet presidentit dhe parlamentit, presidentit dhe KED-s, presidentit dhe gjykatës së lartë. Pra një frymë e tillë lojaliteti duhet të funksionojë në mënyrë që të kemi përmbushje të plot të detyrave dhe emërim normal të antarëve të gjykatës kushtetuese. Një frymë që duhet funksiononte në parim, por tashmë është thyer. Dhe kjo besoj që është edhe arsyeja pse ndodhemi në këtë pikë. Pra, parlamenti, ashtu siç dihet tani, i mbajti kandidatët e vet deri ditën e fundit të skadimit, kishte 30 ditë kohë, mund ta bënte ditën e parë, ditën e 15, ditën e 20, pse do ta bënte ditën e 30? Pra, ju thoni nuk ishte çështje e kohës fizike kjo. Po, është e qëllimshme, pra ka një qasje të qëllimshme për ta çuar drejt konfliktit. Ndërkohë që edhe KED-ja duhet të çonte për çdo vend 3 kandidat, pra ishin 6 vende, 3 parlamenti, 3 presidenti, nga 3 kandidate. Kemi thënë këtu edhe në korike, kemi thënë edhe në shtator, gjatë diskutimit që kemi bërë bashkë, që duhet ishin 18 kandidat për 6 vende, pra nga 3, ndërkohë që KED-ja çoi 6 kandidat për 4 vende të cilat janë propozuar, se janë më vete tani, dhe duke çuar këta kandidatë, duke u vonuar, duke mos patur fare bashkëpunim institucional, erdhëm në këtë pikë që jemi, pra të një ngërshit krijuar në gjykatën kushtetuese, ndërkohë që çështja e parë që duhet zgjidhë gjykata kushtetuese është legitimiteti i zgjedhjeve të 30 qershorit, pra është një çështje politike, dhe këtu sigurisht ngarkohet e gjithë situata duke shtyrë të gjitha palët për të mos lejuar palën tjetër që të marrë apo të kap antarët e gjykatës kushtetuese. Gjykata kushtetuese pa diskutim që do të ketë një agjendë komplekse kur të nisë të funksionojë mirë. Çështja e parë do të jetë kjo. Çështja e parë do të jetë kjo. Megjithatë, një mekanizëm zhbllokues e quajnë mazhoranca kur vjen me këto propozime të fundit. Fillimisht e quanin presidentin e Republikës noter. Sot themi se në qoftë se nuk i fton për betim brenda një afati 10 ditor, ne thjesht i dërgojmë një shkresë dhe ata betohen diku tjetër. A do thotë kjo se anashkalojmë plotësisht figurën e presidentit, qoftë edhe atë notariale? Ky është një sforcim. Ky ligj është një ligj sui generis. Sforcim jo drejt asaj që unë shpjegova lojalitetit, pra bashkëpunimit institucional, por të kundërta. Pra, në vend që të kemi një bashkëpunim dhe për zgjedhjen e antarëve të tjerë, për zgjedhjen e antarëve të gjykatës kushtetuese, pra qëllimin të ngrejmë sa më parë gjykatën kushtetuese dhe gjykatën e lartë, në vend që të ecim drejt kësaj rruge, ne i hedhim benzinë zjarrit. Pra, në momentin kur jemi në konflikt, çfarë bëjmë? Bëjmë një ligj që ne ta anashkalojmë institucionin e presidentit apo ta anashkalojmë kompetencat presidenciale, të cilat janë të thëna qartësisht në kushtetutë dhe jo vetëm në kushtetutën tonë, por janë në çdo kushtetutë. Mendoni tani një ligj të tillë ta propozonim në Itali, ku ti thonim që nuk ka nevojë që të shkojmë ke presidenti, gjyqtarët e gjykatës kushtetuese, por mund të betohen
Në një vend sekondar si që ishte noteri në rastin e zonjës Vorpsi. Në Lanës, po them. Megjithatë, është një gjë që është sa absurde, sa sui generis, por edhe absurde, por është një qasje e sforcuar, se nuk është zgjidhje, nuk e shoh si zgjidhje, por shoh si një qasje të sforcuar për ta anashkaluar kompetencat e presidentit. Ata e quajnë një zgjidhje të momentit për të zgjidhur ngërçin ku e shohin aktualisht situatën me procesin e betimeve. Megjithatë, praktikisht, a është kjo një lloj mënyre për të legjitimuar atë çfarë ata bën de facto? Me zonjën Vorpsi e dekretua në një vend tjetër, u betua në një vend tjetër dhe sot presupozohet se do të ulet në të njëjtën karrige me zonjën Xhaferllari. Nuk mendoj që kolegët juristë do të aprovonin një ligj i cili të kishte fuqi prapavepruese, jo vetëm që vjen në kontekstin sepse është me sa di është vetëm draft akoma, por ka qasje të dukshme që janë antikushtetuese, por që edhe që do të jepni një fuqi prapavepruese për të legjitimuar apo për të krijuar një casus sui generis në këtë rast. Sepse mazhoranca sot në këtë studio na tha se kjo ishte indicia, rasti Vorpsi. Jetojmë në një situatë tërësisht të paimagjinueshme. Domethënë jemi ndoshta vendi i vetëm që në gjithë rajonin që jemi në një situatë paimagjinueshme ku një parti ka të gjitha vendet parlament. Dhe kur i ka të gjitha vendet parlament, sigurisht që mundet që të miratojë edhe një ndryshim në kushtetut ku thotë që kryeministri është dhe president. Domethënë situata absurde e tilla po them në situatë të presidentëve të ri e të panjohur. Për aq kohë sa po them kemi një qeveri që i ka të gjitha, ka edhe pushtetin lokal, ka edhe parlamentin, dhe ushtron të gjithë pjesë të pushteteve, cilat në kushtetut, në çdo vend demokratik janë të ndara, pra kemi check and balance. Çdo qasje e tillë sui generis mund të justifikonte vetbesimin apo delirin në një moment caktuar, por gjithmonë duhet menduar. Domethënë, meqense kthehem, kam një eksperiencë jo të shkurtër në politikë kur kam qenë, pra gjithmonë duhet menduar ajo që vjen pas. Pra, çdo të ndodhte nëse në këtë situatë kryeministri do të ishte, po them, Lulzim Basha dhe do të ishte president, po them Edi Rama, apo do ishte dikush tjetër. Pra, duhet menduar kjo sepse ligji nuk bëhet për një javë dhe për një muaj, po mendohet do të ketë një kohë zgjatje të gjatë, do ketë një sigurisht për të ardhmen edhe të praktikës së tij. Të bësh zgjidhje të sforcuara kur të bien mbi kokë nesër, jo vetëm që nuk besoj se do qëndronin, por që nuk duken as racionale, domethënë nuk duken as racionale. Megjithatë, duke menduar për të ardhmen dhe për veprimet të cilat mund vinë pas këtij zhvillimi që vjen si propozim nga mazhoranca, besoni se kështu i shtojmë edhe një dosje tjetër komplekse gjykatës kushtetuese? Gjykata kushtetuese do ndodhet në një kompleksitet të jashtëzakonshëm, por problemi kryesor është ngritja një herë. Kjo nisëm që bëhet nuk çon në ngritjen e gjykatës, pra në ngritjen e një gjykate kushtetuese që të jetë e lirë dhe e pavarur dhe e paanshme. Duke bërë zgjidhje të sforcuara, nuk na çojnë drejt kësaj. Dhe do të mendoj që do ta komplikoj akoma më shumë, pra ndoshta edhe nga presidenca do të ketë përsëri kundërshtim. Barikadojmë gjykatën kushtetuese. Do vazhdojmë përse në vend që të shkojmë drejt një bashkëpunimi lojaliteti për ta ngritur gjykatën kushtetuese, sipas formulës që është në kushtetut, tani i ka një parti, i ka të gjitha, nuk është e menduar kjo që kishte të gjitha, po dakord ajo i ka, nuk është faji njërt apo tjetrit, opozita ka lënë mandatet, dhe është vendimi i saj, dhe i ka ajo, do të emërojë 3 anëtarët e vet. 3 anëtarë duket presidenti, 3 anëtarë gjykata e lartë. Nëse ne mendojmë që t'i marrim të 9, do t'i marrë njëra forcë politike, atëherë kjo shkon përtej çdo lloj fantazie pasaj. Sërish një president i ri. Zoti Halimi, tek sistemi i drejtësisë do mbetemi, megjithatë paralelisht me reformën e drejtësisë ka qenë kryeministri Rama i cili prej kohësh po fliste dhe më në fund prezantoi platformën anti-KÇK. U përfol shumë, u diskutua, megjithatë nuk ka marrë ende formën finale. Nga ana tjetër janë organizatat e shoqërisë civile, por edhe opozita jashtëparlamentare që e quajnë një minim të reformës në drejtësi, një pengesë e re për reformimin e sistemit. Ju si e keni parë? E para që ne kemi thënë këtu para disa muajsh që një nga problemet e mëdha që prodhoi reforma në drejtësi, përveç vakancave dhe mbylljes gjykatave, ka qenë dhe kontingjenti i gjyqtarëve dhe prokurorëve, të cilët ecin me strategjinë kapçat kapësh. Dhe nëse në fillim u mendua kur artua drafti i reformës në drejtësi që gjyqtarët dhe prokurorët do trembeshin nga vetingu dhe do jepnin dorëheqje në masë, kjo ishte qasja e
partnerëve ndërkombëtarë që thonin do iknin gjysma nga Afrika e Madhe, nuk ndodhi kjo, ndodhi e kundërta. Pra gjyqtarët dhe prokurorët rezistuan, thanë, derisa të na vi radha ne do vazhdojmë dhe të bëjmë dëme të jashtëzakonshme, sidomos biznesit dhe qytetarëve. Kjo është, po them, e padiskutueshme dhe është një situatë të rëndë. Njerëzit e drejtësisë që mendonin se ishin në ikje. Dhe kjo është një qasje e cili nuk e ka as kryeministri, por e thon vetë gjyqtar dhe prokuror nga ana e tyre që është një organizat KÇK e cila nuk është as e majt as e djathtë, as me ngjyrë as pa ngjyrë, por ecën në këtë domos në gjykata të vogla, të cilat spotet spotlighti i mediave është nuk është shumë i qartë, po them gjykata kur bin, fiere, këto që nuk është se ka. Aty po them të rretheve janë në një situatë të jashtëzakonisht të rëndë. Zoti Halimi, kjo situatë cilën e paraqisni ju, e ka thënë dhe kryeministri shumë shpesh, mund të mos jetë surreale. Megjithatë, a e zgjidh kjo platformë? Situata pra, fakti është real. Unë vetë kam thënë në media pak, kohën para se thoshte edhe kryeministri pjesën e KÇK, se kam artikuluar në një media të përditshme si zgjidhje dhe kam kërkuar që të merren masa, jo nga qeveria, por të merreshin masa edhe nga institucionet parlamentare. Ka filluar një qasje nga ana e qeverisë, në fillim duke ndryshuar disa ligje, me disa drafte për ndryshuar ligje, dhe pastaj në një draft që është përndar, se do jetë një ligj i cili do të jetë ligj i quajtur nga kryeministja KÇK që e prezantojnë mos gaboj një ditë para tërmetit dhe pastaj gjithçka u shua. E kam para drafti ka probleme serioze. Drafti ka probleme serioze, megjithatë ju e shihni si një mekanizëm të arsyeshëm për zgjidhje. Jo, nuk është drafti ka probleme serioze, të cilat e komplikojnë draftin e para me disa ligje të tjera, çka do ta bënte antikushtetues, pra ka transpozim të dispozitave të ligjeve të tjera i sjellin këtu, dhe ajo që është më e rëndësishme është përqendrimi i hetimit, i mbledhjes së gjithë masave në një dorë të vetme që është një zyrë pra Ministrisë Brendshme. Kushdo të jetë ministri i brendshëm, pra gjithmonë themi me atë, sot është ministri i brendshëm Sandro Lesha, nesër do jetë, nuk e di, Klevis Balliu, po them, ministri i brendshëm, kushdo që të jetë nuk mund ta ketë këtë pushtet, këtë kompetencë dhe kjo gjë është qartësuar të paktën me 4 vendime të gjykatës kushtetuese. Jemi në sekondat e fundit. Nëse një mekanizëm dhe platformë e tillë sidoqoftë është e nevojshme për sistemin, a do thotë kjo se ka boshllëqe dhe vakume në reformën e drejtësisë, e cila ka pasur edhe ekspertizën ndërkombëtare, Obdat dhe Euralius? Boshllëqe kanë ardhur për shkak të vonesave, por ky draft në një analizë të shkurtër që unë me stafin kemi bërë, nga 42 nene, 21 prej tyre, pra 50% e neneve, o bien në kundërshtim të hapur me kushtetutën, o në kundërshtim të hapur me kodin e procedurës penale, ose me nenin 6 të Konvencijës Europiane të Drejtave të Njerëzit. Normal që ndoshta është momenti i parë, do haj diskutime, do diskutohet ndoshta edhe nga Ministria e Linjës që duhet ta përpunojë, besoj drejtoria e kodifikimit në Ministrinë e Drejtësisë do ta kompartoj me Konventin Europian të Drejtave të Njerëzit, dhe do kemi një draft që s'do jetë ky, besoj. Nëse do të jetë një draft që do të ketë këtë qasje, po them, me zgjidhjen. Zoti Halimi, unë ju falenderoj për opinionet tuaja sot. Faleminderit dhe juve.